E mas shumë të përshëndes të avë glushat që të na bojnë më një mirë me lojnat e tynet mira. Para të gjithë juve, ja kësha më fjallin drejtorit, drejtorit të rinjës për kulturin mirë e sport, një fjallë përshëndetse para juve, para se me fillu lojt. Një atër, ju falenderoj edhe nësë, po e falenderoj federatën, që ka bërë këtë organizim dhe me ka vëndë dhe jemi edhe na mikpët, ose organizatorë që i evenimenti. Kështë është nësi shumë e modhe, shojmë sa vëllusë dhe ta shojmë ardhërinë të në futbolit. Si dhe një jetë, bëshoj që sa vëllusë dhe ta përpërtoj në shumë të njëri. Një jetë të në vetë të një të vetë që të vërojmë sukses edhe në ligës të rritë, futbolit vogël, që të mos tyre. Dhe kënaqemi me lojën e tyre të futbolit. Jure sukses. Atëherë mujna me fillu sukseset gjitha ekipëve. Mujna me fillu të ashtë të menje me lojnë e parë me zbikërrikut edhe... Bravo!
5 është ajo ti, pra me 5 në vendin. Po po. Shko. Si këtë bre? Bravo, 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 b
lirë. Bravo!
Thank you.
Shqipëria. Shto, shto, shto. E, Duçi, më jap ropa, Duçi. Çash. Duçi, çash, çash, çash. Le të vjen. Bravo, vetë. Ka dole, duç, duç! Ka dole, duç!
Dënë, më sigur, dënë. Luj duqi, luj duqi. E zemër, duqi, e. Bledi, bledi, bledi. Në nësë. Roma! Roma!
Romaj! Romaj, se po të kneshe është në shpinën?